Rëmi motore për bëtë kjo? Veç rëmi motore ka veshu makinat shtrejnda ma. Eci. Max! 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 Max, mos të shmë mirë të trasim edhe patrullat e tjera. Ke makina unë që të bëj gati edhe atë kondicioner. Hajde kur dush, pa problem. Një birë. Pa tjede? Edhe një gotë qumësht për ty. Qumësht? Qumësht? Qumësht. Së po për që fare këj beni. Me gudes, mos t'i kapi syri diku. Birë? Qumësht? Gotë me. Mi gjithë bimë sy fare në këtu. Si të mos ti me ato mustaqet. Ora, mos ka në hyrje tjetër këtu, se nuk po shoh pas një nga ato. Një ide, në ndish. Te ndish. Qëpër dhe? Për këte pagesë, për tem këtu të pagojmë të shia, po pastaj? Ecë. Po nuk të rrisi maske, ty jetë e vrovu kopt. Shqipë është maske vogël gjo, ti jetë trupi ma. Nuk të rrisi maske ty. Kryt. Fix. Funksionaj. Ti, e skreq. Mos haro se që nga kjoj moment dhe për gjithmonë, jenë shërbim të Republikës Shtetit Shqipërisë. Shpëndarë, që pa dole informatë, që delë nga kjoj këmbimi sotëm këtu, në këtë moment, të dënonë ty si pasenit 75 për fraksion 3 në bukit për jetëshë, për vepër të rëndë patriotike dhe e të. Qarë? Po. Syve t'i shkam interes për misionin tonë, mos janë taj sytë. Qa? Te e mora vesh, po ndalun që të pëj. Po të dalun? Të e thush që janë polis. Dhe që patrulla është rrugës dhe po vjen. Ha, të merë në cishmja. Po të e vërë, be. Esi. Ha, ha, ha.